Situata në veri të Kosovës ka hapur dilema të shumta për lëvizjet e Beogradit zyrtar. Një pjesë e opinionit beson se në vend që të zbatohet marrëveshja, kriza në veri po përdoret për politikë të brendshme, kur shqetësimi kryesor i pushtetit serb është protesta e madhe kundër dhunës. Pas dy vrasjeve masive, po ndodhin protestat të mëdha me kërkesa konkrete ndaj qeveris. Presidenti Vučić është mërzitur dhe humb besimin. Dhe në një situatë të tillë, ai kthehet Kosovës. E aty pam se pas tentimit për të vendosur kryetar të rinj, ka pasur një konflikt me Kforin, diçka e padëgjuar dhe që ka zëmruar bashkësinë ndërkombëtare, veçanërisht Amerikën. Në një situatë kaq të jashtëzakonshme, të gjithë reaguan emocionalisht, por thelbi është se Beogradi po e pengon marrëveshjen me palën kosovare. Një pjesë e opinionit mendon se serbet në Kosovë janë keq përdorur dhe se kjo situatë është rezultat i vendimeve të gabuara. Ajo që pëndodhte ishte një mësim me kuptimin më të keq. Është e tmerrshme që njerëzit lëndohen, por është edhe më keq për serbet nëse dikush i shtyn ata sikur i kanë shtyrë në konflikt me Kforin. Nëse serbet nuk kanë marrëdhënie korrekte me Kforin, atëherë ata janë lënë në duart e listës serbe, gjithsesi Vučićit, dhe në këtë nuk shoh një ardhmë më e ndritur. Njerëzit e zgjuar duhet të kenë mjaft. Për opinionistët, dëmet të mëdha për serbet në veri të Kosovës ishin largimin nga institucionet dhe bojkotimi i zgjedhjeve, që krijoi një vakum në polici dhe gjyqësor dhe hapi hapësirë për mundësi të ndryshme negative.